Qeveria irakiane ka për të ditur se militantët e shtetit islamik ISIS ka nisur të shkatrojnë mbetjet e qytetit antik Asirian Nimrud në veri të Irakut. Ky është sulmi më i fundit i tyre në trashëgiminë historike të vendit. Ministria e Turizmit dhe Antikiteteve ka bërë publik lajmin duke thënë se militantët kanë nisur shkatrimin pas lutjeve të mesditës gjatë sejntes. Zyrtarët e ministrisë kanë thënë se ende nuk dinë shkallën e shkatrimit të qytetit historik, i cili është themeluar 3300 vjet më parë me emrin Antik Kalu dhe ka qenë një nga gurët e çmuar të epokës asiriane. Shkatrimi i mbetjeve të Nimrudit, që është emri më vonshëm arab i qytetit, vjen një javë pasi militantët e shtetit islamik publikuan një video e cila i tregon ata duke thyer artefakte të vlefshme asiriane në muzeun e Mosulit.